Ajdi çiktu. Ja pra jemi live këtu me motrën time, ka fillu pun gazetare. Unë jam të e një muqë të pranojnë të japin intervjist. Po, dhe sot kemi intervjist me qunat e komtares për para grumbullimi. Motra, sa bukur t'inglo kjo qunat mgrumullim. Gjyshja. Motra, pasi ti bëjmë intervjista, a thua më marri në pun me vërtet. Me këtë sërët që ke ti, ty s'mojnë asë më radio për gazetare. Exagerat. Mutra irdi, mutra. U që që kjo fiksimi im një budale. Ua, si kalove. Si e vajzë. Mirë, si që. Mutra, kjo është një shikomtarës shqiptare mi. O shako hoxha qa bërë. Qa thot kjo më? O, gëtë e mirë, mos jam me kështë bërë. Po, qa shako hoxha mi budale? Po, kjo është gëra shënusi komtarës mi, o budale. Si ka leshi. O, si ka më falësia. O, debile. Si ka leshi mi. O, zoti leshi qa bërë. O, gëtë e mirë, mos jam veri. Unë jam Sokol si ka leshi. A, do me thënë, Sokol ke emrin. Cika është emri i babit dhe leshi keni mbi emrin familjar. Qa punë bënë kjo, ma? Lesh, lesh, qa t'i bënë në zajmën. Jo, mëse është gotë se mi e këshu, o budale, o budale. Sokol si ka leshi emrin mbi emrin mi, o budale. Motra si t'ja bëjmë, si t'i bëjmë i qikë, mua betin këtit. Filoj unë e para. Në qëfar ekipi lua një momentali, hështë? Ate, a duhet të këthej ka unë kjo? A këthejen... Ngre e pak. Unë luaj në Turqi. Qyqë që kjo të boga mua betin vetë. Shpas ke nevoj me jabu mua betin vëtimi, motra. Dhe në qëfar pozicioni? Falë. Su në muja s'luaj unë, pëlqenë se pozicion. Qa tha, qa tha? Qëfar pozicioni ju pëlqenë, thot? A, mu më pëlqenë mrapsh. Ty të kjo, kësu, më falë se mu ka bo vetë. Lutem më falë. Motra kjo është nga Kavaja, motra gjithë kjo. Është gjithë kjo që në zemra. O, së kalo, me topin mirë jeti këshu më? Do në afusë është i erë për shalësh? Aftu, nga për para dove nga mrapa. Qyqa, motra, se i rizikshim qika. Jo, unë nuk pranoj, motra, se kam një rast të njashëm. Njëherë që më kaloj Ulberi për sipër, mu rritën thojnët, dëshmëran flokët dhe më dollën thinjat. O, të dashë mu mbali shala që më ka gjithë mu me thimin. Bojmi pytjet, boj pytjet, hë? O, zotit cika që luan në Turqi leshi, jo? Në ndeshjet e radhës, atë me Wellsin dhe me Check-in, a pritën rezultate pozitive dhe si e gjeni veten në këto eliminatora? Më falë, këshu duel trup me trup, ti simulo për penalti, apo hash me kundërshtarin? Varet nga konstruktin, në qovë se ka konstruktin tëndë, me siguri duelin... Trup me trup. Qyqja, po këshika e rezikën. Bravo. Edhe një pytje tjetër i freskusa. Si pas modulit që ka vendosur trajneri juaj, si e gjeni vëmë? Ta, onë. Po këshu, najër, sa e mati para më toke, ma shumë? A i në më më bëti? Në njërën apo për të dyja? Këndët. A, kom qyqja, po këshika e rezikën. Motra, edhe unë jam shumë e rezikshme. Nuk e dija që isha ka që gojës. Po bra shumë e gojës që e këtimi. Po s'më ka ardhë rasti mi janë e herë. Po që rasti me tarë fymi, budalli, po më shoj që ati mikrofoni ati. Pse u bunë gjelozë ti që po më përgjigjet dhe të mua? Unë do i ki fare. Jo, pyetjet i bën të sakta, po më interesante i bën kjo. E shëfra, u bunë gjelozë ti mi, po si e këshu i herë mi. Si jam. Jesë janë si agoni me paruke mi, o budalli. Në të shmenën këto intervjista. Ne që jemi profesionist, nuk në lenë të bëjmë detyren. Pabshë. Që që, le digja jo. A zëmë. A zëmë rao. Gjëmu, se unë e qoj detyren dheri më funa. Unë punojnë e jashtë të rajtë, rushi. Se i gjatë që i këti këshumë, në? Keni në gjatë tjetë këtu? Keni në një matë gjatë se ty. A cike, do në gjusht në i penaltie? Ta gjutë cika ty, në të majtë.